Parashihet që vetëm brenda muajit, një biznes të kontrollohet disa herë. Megjithatë, në kryeqytet kjo nuk po ndodh, veçanërisht në javët sa ishte ndaluar të përdorej uji për pije gatim që vjen nga Badovci. Kemi inspektor ndonjëherë më rrallë, ndonjëherë më shpesh. Vitin e kaluar goxha shpesh kemi pasur e këtë vet jo 4-5 herë në total. Prej kur u bë lajmi me mospërdorimin e ujit të Badovcit jo. Ka 4 muaj që kur s'na ka kontrolluar askush, as për ujë e as për ushqim. Ka kohë që e kemi mbyllur kuzhinën dhe nuk po shërbejmë ushqim. Sa e kemi pasur hapur ka pas kontrolla se zakonisht për kuzhinë bëhet, por prej që e kemi mbyllur nuk ka ardhur. Ndoshta edhe kanë qenë, por s'kam qenë në lokal se si nuk shërbehet ushqim, sërse merren me këto kontrolla. Pavarësisht misionit, se numri inspektorëve sanitar nuk po arrin të mbulojë nevojat, e ka thënë edhe Ministria e Shëndetësisë. Inspektorati sanitar ka numrin prej 49 inspektorëve, mirë po në raport me numrin e subjekteve që inspektojmë, ky numër është i vogël, bazuar në vlerësimin e rrezikut dhe detyrave. Me prioritet të lartë, Instituti Sanitar përgatit planin e raporteve zyrtare, duke shqyrtuar me prioritet të lartë ankesat e konsumatorëve, rastet ad hoc, rastet e jashtëzakonshme dhe rastet e subjekteve të rëndësisë së veçantë. Ndonse numri i vogël e inspektorëve mbetet arsyeja, inspektorët sanitar janë në numër më të madh se sa inspektorët e AUV-it. E nga kjo e fundit, thonë se përgjegjësi mbi gastronominë e kanë inspektorët sanitar. Këtë fushë, përderisa edhe vetë uji kontrollohet nga ana e Institutit Kombëtar Shëndetit Publik dhe Ministria e Shëndetësisë, lokalet e gastronomisë janë duke u kontrolluar nga inspektorati sanitar dhe janë më të thirrur si fushë e kontrollit, më shumë u përgjigjet atyre dhe ne në pamundësi që ta mbulojmë, domethënë gjithmonë kjo mbetet që të kontrollohet nga inspektorët sanitarë, ata kanë numër më të madh, po flas krahasu me ne, se dhe ata kanë pas mungesa, por krahasu me agjencinë kanë numër më të madh se vetëm me një sektor janë mbi 40 e ne 74 i kemi në tërësi, edhe në kontrollin kufitar, edhe në kontrollin e brendshëm, dhe ne kemi fusha shumë më të gjera dhe shumë më komplekse sa ata. Institucionet vazhdimisht janë ankuar për numër të vogël të stafit, përfshirë edhe inspektoratin e punës.